Sdílím tady tu štry. N se y bará směně minus 2 sinus x. A tedy vlíráme máme můžeme ty až. A minus ní, b ní, c 2, d 3. Po përdorim dy mënyra për ta zgjedhur këtë ushtrim. Mënyra e parë. Dimi që sinus x-i është një funksion trigonometrik që merr vlera nga minus njëshi tek njëshi. Për çdo vlerë të x-it, ai merr vlera nga minus njëshi deri tek njëshi. Do të thënë është më i madh ose bara se minus njëshi dhe më i vogël bara se njëshi. Shumëzojmë të dy anët me minus një. Kur shumëzojmë të dy anë, bile këtu kemi tre anë, anë e majtë, anë e mesit, është një mos barazimi dy fisht. Atëherë ndryshohet kau i mos barazimi. Kështu që do kemi minus një, shumëzim minus një, më i madh bara se minus një, herë sinus x, më i madh bara, pra edhe këtu do të ndryshojmë kau, minus një herë një. Atëherë, minus një herë një, minus një bën një. Minus për minus bën plus. Një. Me madhe baras, kjo bën minus një herë sinus x. Minus sinus x. Minus sinus x. Edhe, kjo tjetra dhe, me madhe se minus një. Tani, ato të vëllë, me të vogla vendosim në në majtë, kështu që minus një eshin, me që është mi vogli nga këto, e vendosim të parin. Atër, minus një, kjo do të bëndë mi vogli baras, minus sinus x, mi vogli baras e një. Pra, këtë mos barazim, mund të shkojmë kështu. Tani, shumëzojmë të tri anët e këti mos barazimi me dy. Në që të marim këta minus 2 sinus x. Pra shumëzojmë me 2. E do kemi minus 1 r2 me vogël bara se minus sinus x r2 me vogël bara se 1 r2. Po shumëzojmë me 2 ka unë ndryshon. Sepse 2 që është numër pozitiv. Në të rektu del minus 2, këtu del me vogël bara se minus 2 sinus x, edhe mi vogël bara se 2. Tani u shtojmë një, që të marim këta, një minus 2 sinus x. Në të tri anë, shtojmë një. Pa e vem të pare njëshin, dhe kemi minus 2 plus një, mu të shkruaj dhe ndryshe plus një minus 2. Atëre, një minus 2. Edhe këta mu të shkruaj një minus 2 sinus x. Edhe këta mu të shkruaj një plus 2. Atëre, kjo është ju psilon, një minus 2 sinus x. Kjo bën minus një, me vogël baras, kjo është ypsiloni, dhe këte është me vogël baras. Pra, ypsiloni, për çdo vlerë të x-it, marr ka vlera në minus një, shi dhe tre. Për më thëmë, mund tjetë mi madhë baras e minus një, dhe mi vogël baras e tre. Atëre, vlera me madhë e mundshme, që mund të marrë kjo funksion, do tjetë tre. Tre do tjetë vlera. Në alternativa të kemi aty, ne do të tërkojmë alternativën dhe. Pra kjo ishte një mënyrë. Për zgjidhje e këtij ushtrimi. Mund përdorim edhe një mënyrë tjetër me derivatë. Mënyra e dytë po e quajmë. Marim derivatën e këtij funksioni. Ne pra y baras me 1 minus 2 sinus x. Ypsiloni, ypsilon primi, do tjetë 1 minus 2 sinus x në derivat. Derivati shumës baras me shumën e derivateve, pra do jetë derivati i njëshi, minus 2 sinus x në derivat. Derivati i njëshi të është 0, sepse njëshi është konstante. Minus 2 shi, si faktor konstante i jashtë, shenjës të derivatit dhe mbetë derivati sinus x. Derivati sinus x i tesh cosinus x, pra do dalë 0 minus 2 cosinus x. 0 minus 2 cosinus x bëjnë minus 2 cosinus x, pra y primi kemë ka i barabart me minus 2 cosinus x.
Tabi epsilon primi ne barazojmë me 0. Pa epsilon primi baraz me 0. Kjo sjell që minus 2 kosinus x baraz me 0. Po të pjestojmë me minus 2 të dy anë, del që kosinus x baraz me 0. Dhe e studiojmë këtë funksion me që ky është periodik, është periodik me periodë 2pi ose 360 gradë, e studiojmë këtë funksion në segmentin 0-360 gradë. Pra, funksionin pra studiojmë për x-et që bëjmë pjesë në segmentin 0-360 gradë, me qënë se ky është periodik. Atëre, kosinus x i baraz me 0, në këtë segmentin 0-360 gradë, ka dy rajë. Pra, atje ku x i është 90 gradë dhe ku x i është 270 gradë. Pra, x njëshi baraz 90 gradë, po tjetë x i 90 gradë, kosinus i 90 gradë është barabar me 0. Po kështu, ne nëse x 2 i baraz me 270 gradë, përsëri, kosinusi 270 gradëve është 0. Tani, bëjmë një tabelë. Bëjmë një tabelë për të studiuar këtë monotoninë e këtij funksioni. Atëherë këtu vendosim vlerat e x-it. Thamë që vlerat e x-it do të marrim nga 0 deri në 360 gradë. Atëherë 0, 90 gradë, 180 grad, 180 grad, 270 grad dhe 360 grad. Këto vlera po marrim. Atëre, këtu po marrim kosinus x-i, dhe këtu minus 2 kosinus x-i, që është ypsilon primi, do më thënë derivati, është baras me minus 2, dhe në fund, shënojmë funksionin ypsilon. Atëre, kosinus x-i në 0 është 1, djetë kosinus i 0, në 10 grad është 0, 180 grad është minus 1, 270 është 0, dhe në 360 grad, gradë është për sëri një haqë sa që është tek 0. Atëre, shenjat edhe shenjat. Këtu kosinusi nga 0 në 90 gradë është pozitiv, pra ka shenjë plus. Në 90 gradë, në 180 gradë ka shenjë minus. Nga 180 në 270 grade, kosinusi përsëri e kemi me minus, jemi në kvadratin e 3, dhe nga 270 në 360 jemi në kvadratin e 4, atëre kosinusi këtu është me plus, ka shenjë plus. Derivati tani, kur kosinusi është 0, edhe minus 2 kosinus x është 0. Edhe në 270 grade, kosinusi është 0. Shenjat, këtu do të kjetë shenje, me që kosinusi ka shenje plus, vetëm këto povem, s'kem nevoj për këto të tjera, me që këtu kosinusi ka shenje plus, minus 2 kosinus x do kjetë shenje minus. Kuse nga nga rjetë, në 270, kjo kishte shenje minus, ndërsa minus 2 kosinus x do kërë shenjë plus, se shumëzohet me këtë minus i këtu. Edhe kjo tjetra këtu ka plus, këtu do kemi minus. Ta mi dhjetë, kur derivati është negativ, funksioni është zbritës. Ndërsa kur derivati është pozitiv, funksioni është rritës. Kështu që një intervali nga 0 në 90 gradë, funksioni do jetë zbritës. Nga 90 gradë në 270 gradë,
derivati është pozitiv, funksioni është rritës, edhe këtu në këtë intervalin tjetër nga 270 në 360, derivati është negativ, funksioni është zbritës. Atëherë vlerën më të madhe, maksimum, merr një maksimum këtu, maksimum. Në 270 gradë. Ti gjej më vlerën e këtij maksimumi, atëherë ypsilon maksimumi do të jetë baras 1 minus 2 sinusi i 270 gradëve. Edhe njërë baras 1 minus 2 sinusi i 270 gradëve është minus 1. Pra herë minus 1. Baras 1 plus 2. Baras 3. Pra, vlerën në të madhe ky funksion e marka njëra me madhe e mundshme, qenë ka 3. Atë që edhe me mënyrën e parë, e gjetëm dhe me mënyrën e parë. Pra, alternativën dhe. Ka që në lidhje me këtu shtrimë? Pra, e bëmë me dy mënyra. Cila mënyrë që përqejmë mund të përdojnë.